ka qenë një shkrirë se jarë zakonshme akullit. Kur vjen fjala për pyetjen tuaj për qëndrueshmërinë, kjo është një sfidë jashtë masa e madhe, sepse na duhet të tregojmë shumë kujdes lidhur me zhvillimin dhe të vendosim një ekuilibër midis së tashmes dhe së ardhmes. Një ekuilibër midis më shumë të ardhurave nga turizmi me nevojën për të ruajtur natyrën. Ne jemi bekuar me një vend i cili në një sipërfaqe shumë të vogël, Shqipëria është vetëm 28.000 kilometër katror, është, besoj, një vënd shumë i larmishëm, do shta një prej vëndeve me larmin më të madhe, sepse në këtë hapsir ka që të vogël përmban dy dete, nëntë lumenjë, shumë male, kështu që në një distancë shumë të shkurtër mund të jesh në Spanjë e në Zvicër në të njëjtën kohë, të jesh në Amerikën e Veriut dhe në Amerikën e Jugut sa i takon klimës. Kjo është vërtet shumë e veçantë. Ndaj na duhet të gjejmë një ekuilibër. Ja pse jemi shumë të lumtur me atë çfarë po bën Melia, sepse duam të nxisim për më shumë turizëm luksoz, për të mos rënë viktimë e turizmit masiv, që në fund të fundit nuk i jep vendit as përfitim saç mund të sjellë dëmë. E me qëra fjala, duat të them gjithkujt, du them edhe spanjolve që të vinë të kalojnë përvojnë me Melia në plajsh, sepse është një përvojnë mjaftë e këndshme, dhe nuk e them vetë mund këta, por e thonë shumë tëftuar vizitor që vinë nga vëndet ndryshme atje, dhe nuk janë njerës që nuk kanë parë hotel me sytë atyre, janë njerës dhe cilët ustojnë vërtet dhe kërkojnë të gjenë gjërat reja, dhe gjithmonë thuet, a, keni një Melia në Shqipëri, është e jashtë zakonshme, pra keni një Melia. Një farë mënyre kjo është fryma. Qëndrueshmëria është domosdoshmëri për të gjithë ne sigurisht dhe për Melia në shumë e rëndësishme. Gabriel, cila do t'ishte këshilla një deklaratë juaja për një vend që ka mundësin për rritje tani më me të çfarë dim, krasuar me zhvillimin e destinacioneve tjera, çfarë do të rekomandonit? Jam shumë dakord me atë çfarë tha kryeministri, të mos rritemi për hir të rritjes, duhet të ketë një qëllim dhe qëllimi është të rritesh përmes